Realiteti është që ne kemi ecur mrapa biles në një drejtim tërësisht pa ditur, një drejtim i cili nuk ka të bëjmë interesat e Shqipërisë dhe interesat e Shqiptarëve. Papunësia është rritur në mënyrë galopante. Në çdo 5 të rinj, 3 janë pa punë. Me pandeminë është rritur papunësia akoma më shumë. Mbi 490.000 shqiptarë janë larguar nga Shqipëria. Mbi 90% atyre që kanë mbaruar studimet jashtë me mundë, me djers, nuk duan të kthehen më në Shqipëri. Po ashtu, borxhi publik është rritur në shifra katastrofale. Borxhi publik ka shkuar mbi 80%. Kjo për shkak të aferave korruptive dhe korrupsionit masiv të Edi Ramës. Dhe sot jemi në këtë moment që duhet gjykojmë më shumë se sa politika e majtë apo e djathtë. Kush është vlera e shoqërisë shqiptare? Çfarë duhet garantojmë ne? Dhe unë rikthehem asaj që ne filluam në vitin 1990. Ideja jonë ishte ta bënim Shqipërinë si Europa. Ishim të rinj dhe luftonim gjithmonë me këtë bindje pa ditur shumë se çfarë ishte politika. Por me shpresë se po largonim një regjim të korruptuar, i cili na kishte hequr mundësinë për qend lirë, mundësinë për të folur atë që donim, mundësinë për ndërtuar një shoqëri e cila të ishte një shoqëri funksionale dhe të shërbente në radhë par interesave tona, lirisë tonë, dinjitetit tonë, familjeve tona dhe për të realizuar qëllimin si kom që të ishim shqiptarë të bashkuar në Europën e Bashkuar. Nuk është se kjo është qeveria e majtëve dhe po ndeshkon të djathtët. Kjo është qeveria më antishqiptare që ka njohur historia e Shqipërisë. Një njeri i cili në koshiencë të plot në mënyrë më kriminale të mundshme thotë që shqiptarët janë të paaft për të punuar, janë dembel, të pakualifikuar, dhe ne do marrim punëtor nga Bangladeshi apo nga Afrika për të punuar në Shqipëri, do thotë jo vetëm ta çpopullosh Shqipërinë, por në thelb ta çkomtarizosh Shqipërinë. Dhe kjo është tradhti kombëtare. Raporti ynë duhet të jetë një raport i drejtë me njerëzit, sidomos me rininë, për t'i dhënë asaj mundësi për të shpresuar dhe për ndërtuar atë çka i duhet në vendin e vet. Në qoftë se në një vend dominon urrejtja, sharja dhe fyrja, ilaçi më i mirë i atij vendi është respekti, dashuria dhe vlerësimi për njëri tjetrin.